I hurt myself today to see if I still feel. I focus on the pain, the only thing that's real. The needle tears a hole, the old familiar sting. Try to kill it all away, but I remember everything. What have I become? Koha këtu ka ndaluar. Ata që jetuan dikur ishin të izoluar, kurse të sotmit janë harruar. Ky është fati për banorët e fshatit Adriatik, i shtrirë mes Lushnjës dhe Divjakës. Kjo zonë e harruar, në periudhën e komunizmit ka shërbyer si vend internimi. Pas krave të mi, ndodhen pallatet që shërbenin për të strehuar në periudhën e diktaturës të internuarit. 40 familje, pas viteve 90, u vendosën në këto pallate që u braktisën prej të internuarve, vinë nga rrethe të ndryshme të vendit. Fillim në dekadës kam ardhur. Nga çfarë zonë? Nga zonë Pogradecit, Mokra. Unë jam prej 20 vitesh këtu, qysh në 91. Ju keni ardhur nga? Nga Gramsh Elbasani. Prej 15 vitesh. Nga cila zonë keni ardhur? Unë në Tiranë kam marrë. A, keni ardhë për nga Librazhdi. Uji mungon dhe shpak të flasësh për vështërsi. Besojnë se jetojnë në mesjet. Shka ke vërri? Një do këtu, një do këtu, një do zhë, një do pjeku. Po më për para ka pa? Ha, pa uj, arron njeri ju pa uj. E pa pas taj qyshë jemi në këtu, se mesjet. Uj, jo, tardura s'kemi, që? Ha, me që? E, ja, kemi një dy lopë dhe jam me ta jetoj. Në zgjë tjetër. Banorët e këtushëm, as këmbët nuk mund t'i lagin në lagun. Atyre ju është ndaluar gjuetia, pronë private, dhe peshkut duhet i qëndrojnë largë. Peshkimin qarë ushtrojnë peshkimin vend sa për peshkimin, da ata e marrë në shqe asë ne samë peshkë. Pse nuk hane? Po me të blerë me marrë, po vine marrë në trektarët, s'kemi dhe pare, me se ta marrë. E kanë zaptuar ato tjerët. E kanë zaptuar ato që kanë para që derdhin lekët, e kanë zaptuar. A dhe këshu që, kurse ne që s'derdhin lekët, ne s'marim djo. Mbajnë frymen me pak bujqësi ose blektori. Kushtet janë shumë të vështira se këtu ujë njërë s'ka njërë, s'na vjen ujë. Një, e dyta këtu s'ka ujë asë për dva ditur, asë për gjë, neve asë të vdekur këtu. Dhe miri thonë ata zonë e vdekur dhe ne të vdekur jenë. Janë shumë të vështira, jo një qikë të vështira, kemi ka që kohë pa ujtë. Të shi, njerëzit këta në komuna në kanë harruar për shdo gjë. Këto për trejte migjenjane të kohëve të sotme, janë të uritur për të falur dashuri, mikë pritjen e kanë në gjakë. Plur jau. Êshtë plur, edhe ujtë s'ka. Edhe ujtë nuk ka. S'ka ujtë lash, i që flash nuk ka ujtë. Të vegjlit ende nuk e njohin diferencen midis tyre, të bashk moshatarve gjetk, në zonat më të zhvilluara. Shkolla i përngjan shumë kësaj toket harruar, por fëmijëve u pëlqen, e frekontojnë çdo ditë për të mësuar shkrim e këndim. Shkoni në shkollë së ditë? Shkoj. Qa ju pëlqen më shumë në shkollë? Të shkruaj. Po të qëfar pëlqen? Të lexoj. Ky shesh plot pluhur rregull, është vendi i vetëm argëtues për fëmijët. Do donin ta kishin park. Po do donin ta kishit shumë një park. Po. Ku do donin ta kishit parkun? Para shkollës. Sfondi i harruar ka shërbyer për zhvillimin e ngjarjeve të romanit Lum i vdekur. Të Jakob Xhodës. Largohemi me shpresën që kur të rikthehemi, këtu koha të ketë filluar të ecë.